Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, mirë se vini në duel. Në qendrën të vëmendjes sonë do të jetë sot një temë e cila paraqitet si shumë e ndjeshme për opinionin publik. Në fakt, një standard që përcakton apo që mat si marrëdhëniet që vendosim me njëri tjetrin, ashtu dhe marrëdhëniet që vendosim në terrenin ndërkombëtar. Fjala është për të drejtat e njerëzit. Shkasin për t'u referuar sot kësaj teme na jep 60 vjetori i miratimit pra në nëntor të vitit 1950 i Konventës Europiane për të drejtat e njerëzit. Një dokument ndërkombëtar ky me synim unik i cili nga një anë mbështetet në deklaratën e përgjithshme të drejtave dhe lirive të njeriut dhe nga ana tjetër merr përsipër që të gjitha këto sanksione të vendosura një herë në këtë deklaratë ti vesh me detyrimin ligjor për të gjitha shtetet nënshkruese apo shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Me që të drejtat e njeriut konsiderohen si një etalon për emancipimin apo zhvillimin e një shoqërie apo dhe për demokratizimin e saj, ne do përpiqemi të qasemi temë sot në planin e saj shoqëror, qoftë universal, qoftë konkret. Kjo është dhe arsyeja përse në qendër të anketës sonë, sot do të vendoset një pohim. Pohimi si pas të cilit, një shoqëri që nuk respekton të drejtat e njeriut, blokon vetë vetën. Nëse do jeni të gatshëm apo do keni dëshirë të merrni pjesë në anketën tonë, atëherë jeni të ftuar të na drejtoheni me një mesazh në numrat e telefonit që bëhen në këtë moment prezent grafikisht në ekran. Do t'ju lutemi që në këto numra të mos telefononi sepse në shërbim të vërejtjeve, sugjerimeve apo qoftë pyetjeve tuaja për pjesëmarrësit në këtë diskutim këtu në studio është vënë një numër tjetër telefoni i cili bëhet gjithashtu prezent në këtë moment grafikisht në ekran si dhe adresa jon tashmë e njohur e emailit duel@rtsh.al. Këtu në studio, ne do të diskutojmë sot me tëftuarit e mi, Filoreta Kodra, zëvëndës ministre e punës, çështjeve sociale dhe shansheve të barabarta, mi mbrëma zonja Kodra, mirë se erdhët në studion ton, zonjën Irma Baraku, komisionere për mbrojtjen nga diskriminimi, mi mbrëma, mirë se erdhët në studion ton, Elona Bano, juriste, mi mbrëma, mirë se erdhët në studion ton, dhe zotin Gzim Tushi, sociolog, mi mbrëma, mirë se erdhët në studion ton. Ndërkohë përballë nesh ka zënë vend sipas traditës dhe publiku si dhe sekretaria e cila po gjithnjë sipas traditës së këtij emisioni është në pritje të përgjigjeve tuaja në drejtim të anketës sonë si dhe në pritje të pyetjeve, vërejtjeve apo dhe sugjerimeve tuaja. Po le të qëndrojmë tek objektivi. Çfarë janë të drejtat e njeriut në fakt? A e dim se përse flasim në momentet, të gjitha momentet që ju referohemi atyre? Këtë pyetje nuk e bëjmë rastësisht. Gjatë punës për përgatitjen e këtij emisioni hasëm në perceptime të ndryshme të këtyre të drejtave, dhe jo vetëm brenda kufive të vendit tonë, dhe më gjerë. Le të ndjekim materialin në vijim dhe rikthehemi sërish në studio. Human rights is, geez, that's a good question. Po ato, është ditë të thamë. Human rights, well, that's tough. Nuk mundet. Wow. I don't even know how to give that a definition. Drejtat e njeriut e din kush dhe se kush janë. Kush janë? Cila është më mira për njeriun? I would probably have to do a little bit of homework or something. Any right that I think any just as a normal, you know, human any the rights that humans have. Si lirë se janë brat punën se kanë. Oh, that's a very large debate. Barazia, këto janë. Këto dio. Është një fushë kaq shumë e gjerë sa është e tërë jeta është e drejtë e njeriut, e tërë mënyra e të jetuarit. Tu le puedes preguntar a 20 personas y te van a dar 20 diferentes opiniones. Tu dhe ne nuk ekzistojmë, kështu që është. Non saprei, una domanda complicatissima. Scusi. Yeah, we just take. Jam shumë i ngarkuar. For granted that they're there but we don't even consider what they are. Sa më vatra më atë. Të drejtat e njeriut janë të drejta që njeriu i ka sepse është njeri. Në mënyrë instinktive, njeriu pret por dhe meriton të trajtohet si qenie njerëzore. Kjo përmbledh të drejtën për të jetuar i lirë, të drejtën për liri mendimi dhe shanse të barabarta. Ekzistojnë lloje të ndryshme të drejtash, pjesa më e madhe të cilave gjen përdorim në grupe të caktuara njerëzish. Por
por të drejtat e njerëzimit janë të drejta të cilat gjejnë përdorim gjithkund dhe për gjithkënd. Kjo do të thotë për fëmijë, të moshuar, të varfër, basketbolist, politikan, muzikant, mësues, ushtar, afrikan, kinez, indian, shqiptar, të krishter, musliman, hebrej, ateist, vipa, lypsa, gazetar, ustalar, nëna, babaj, farefisi, motra, vëllai, e dashura, miqt, fqinjët dhe ti. Me fjalë të tjera, ato janë universale. Megjithatë, një pyetje mbetet ende e hapur. Çfarë janë ato? Name him the human rights? Që njeriu citoj si çdo si njeri, edhe që edhe njeri që ka, t'i japë atij që s'ka. What the human rights are? Drejtat e lirë të njerëzit janë deri në atë pikë që nuk shkel të drejtat e tjetrit. To live equality between all people. Right to religion, the right to lëvizje e lirë, e drejtë e fjalës. Se votës, e mendimit lirë, e drejta e shkollimit, së pari njëherë për të jetuar. Was to be a list somewhere I should be aware of. Të drejtat e njeriut në radhë parë është drejta e jetës, pastaj është e drejta e besimit, është e drejta e fjalës. Është me të drejtën e jetës u mendoj se janë të gjitha drejtat e përfshira që parashikon edhe Konventi Ndërkombëtar e Drejtave të Njeriut. Sipas Kombeve të Bashkuara, ka 30 të drejta njerëzore, të cilat, të përmbledhura, konsiderohen si të drejta të njeriut. Të gjitha ato janë të sankcionuara në Deklaratën e Përgjithshme të Lirive dhe të Drejtave të Njeriut. Në dokumentin botëror më të njohur, më të pranuar dhe më me peshë në mbar botën. Jemi rikthyer sërish në studio me radhë teleshikues për të filluar diskutimin ton. Ne morëm një informacion nga materiale që sapo ndoqëm për shkallën e njohjes me të drejtat. Megjithatë unë këtë pyetje po e hedh edhe këtu në këtë bisedë. Sa i njohim dhe çfarë ndikon në njohjen apo në mosnjohjen? Doja Kodra. Faleminderit, unë do të thosha që të drejtat e njerëzit janë pjesë e marrëdhënieve njerëzore dhe si të tilla janë një kategori historike që kanë ndryshuar me ndryshimin e shoqërisë njerëzore. Njeriu është një person i cili jeton në shoqëri për nga natyra e vet dhe me ndryshimin e shoqërisë kanë ndryshuar edhe mënyra e perceptimit të njeriu për shoqërinë, të shoqërisë për njeriu, të marrëdhënieve që institucionet kanë mbi jetën e njeriu dhe gjithashtu të ndikimit që ka njeriu në këto institucione. Unë do të thosha që historikisht të drejtat e njeriu kanë filluar të diskutohen dhe të merren në konsiderat që me kodet e Hammurabit, profesori i shkencave sociale i tim më mirë, por që në atë kohë ka filluar të trajtohet njeriu si jo më si vegël, ka ekzistuar skllavëria në atë kohë dhe kanë filluar të diskutohen edhe mënyra se si mund të trajtohet më mirë njeriu, jo nga mëshira apo nga dashuria, por thjesht nga pikpamjet e utilitetit. Pra, ndryshimi i konceptit të shoqërisë njerëzore ka sjell edhe ndryshimin e të drejtave njerëzore. Praktikisht, ne jemi në një fazë tani, kur, si që dëgjuam edhe nga intervistat e shumta, të drejtat e njeriut konsiderohen si të drejta të lindura bashkë me njeriun. Gjë që nuk është e vërtet. Njerëzit kanë luftuar për të fituar këto të drejta, për t'i mbrojtur ato dhe për t'i çuar më përpara. Këto gjëra mësohen në shkollë, por është e nevojshme që vazhdimisht të insistohet në edukimin e njerëzve. Unë do të thosha sidomos në shoqërinë, si që jemi shoqëria ku jetojmë ne, që vjen nga një sistem ku të drejtat e njeriut, megjithse janë deklaruar në mënyrë universale, që ne jemi për njeriu, ne mbrojmë njeriu, ne krijojmë njeriu e ri, të drejtat e njeriut kanë qënë të shtypura, është kaluar dhe në të kundërtën e saj, bile sa njeriu në atë sistem krijoj autocensurën. Pra, ne vim nga një sistem që ka nevoj që njerëzit të mësojnë me këtë sistem, i cili është i bazuar mbi lirit dhe të drejtat e individit. Ekonomia e tregut është një ekonomi që bazohet mbi iniciativën e lirë të çdo individi. Shteti është në funksion të kësaj iniciative të lirë.
të krijoj mundësit, të krijoj mekanizmat që individi të shprej gjithë aftësit, kapacitetet e tia. Natyrisht që duhet edhe këtu tek ne të, që njerëzit të mësojnë me atë se çka është e lejuar dhe çka nuk është e lejuar, sepse nga njëherë kalohet edhe në ekstremin tjetër, që thuhet që të drejtat e njeriut, njeriu ka drejt të bëjë çdo gjë. Dikush e përmendi aty që liria ime shkon deri aty sa mos pret lirin tënde. Dhe për këtë arsye ekzistojnë institucionet, ekzistojnë ligjet, ekzistojnë ato çka përbëjnë marrëdhëniet e përditshme të shoqërisë ku jetoj. Faleminderit. Keni ju mendimin se njihen të drejtat dhe lirit, apo se nuk njihen dhe për këtë arsye ka probleme me to? Më përpara desha thoja diçka tjetër. Nisim nga shpreha që të drejtat e njeriut janë të drejta që njeriu gëzon se është i tillë. Unë besoj që ky njeriu që me lindjen i gëzon këto të drejta ose duhet t'i gëzojë këto të drejta. Në fakt mendoj që historikisht ka ndryshuar raporti se si është parë njeriu me vetveten edhe me shoqërinë. Dhe historikisht në ndryshim të këtij raporti midis individit dhe shoqërisë, përparësia midis të drejtës së individit dhe të drejtave të shoqërisë besoj se ka ndryshuar. Njëkohësisht besoj se ka ndryshuar edhe niveli i njohjes së këtyre drejtave dhe jo thjesht i njohjes nga ana e njerëzve, por edhe i njohjes nga ana, po themi, shtetërore dhe i sankcionimit në dokumenta të ndryshëm. Unë do të thoja që duke ju referuar deklaratës universale të drejtave të njeriut, mund të themi që ka ndryshuar mënyra se si është konceptuar në këto dokumente ndërkombëtare dhe njëkohësisht ka ndryshuar dhe mënyra se si do të mbrohen këto drejta. Dhe them që gradualisht është kaluar nga dokumentat deklarativ, të cilët deklarojnë të drejtat dhe shtetet që bëjnë pjesë në to, që në këto dhe i aprovojnë, si thua, miratojnë, janë pjesë e këtyre deklaratave, në fakt deklarojnë se i respektojnë këto drejta, gradualisht është kaluar në dokumentat e tjerë, të cilët sigurojnë edhe mjetet, pra japin garancit për të, si thua, për të respektuar të drejtat e individit. A them se njihen. Në fakt, unë jam e re në detyrën time dhe besoj që nga publiku shumë prej të drejtave nuk njihen, por shpeshherë edhe nga organet, nga institucionet, besoj që ka nevojë të njihen. Nëse do ta marrim nga pikëvështrimi juridik, paktën sipas mendimit tim, janë të pakt njerëzit e thjeshtë, njerëzit të cilët i takojmë ditë për ditë dhe të cilët kanë probleme ditë për ditë apo kanë dhe të drejta ditë për ditë, të cilat nga mosnjohja e tyre u arrin dhe të krijojnë probleme vetes. Është një nga nenet e kodit të procedurës penale që thotë mosnjohja e ligjit nuk përbën pa përgjegjshmëri apo nuk e shfaqson personin. Është mos e drejtë, por në momentin në të cilin nuk ka një informacion, pra nuk ka një propagandë të mirëfillt, sepse të drejtat e njeriut shumë pak din të marrin për shumë të drejtën kryesore, prezumpcioni i pafajësisë. Dhe mund të themi që jemi ne pikërisht njerëzit që dhe ju të tjerët media, pushteti i katërt, që në lajmin më të parë që merë, fillon dhe bënde hetimin, fillon dhe bënde gjykimin, dhe vendosë në njëherë, pa dashur të fyje jeskën, vendosë dhe ridiku edhe vendimin e gjykatës, pa arritur pra, duke vendosur një dam, ka për një fajoset e njeri ju, pa e respektuar pra, të partën e cila është e tjetra. Nuk njihet e drejta për tjetuar dhe në fund si njeri, sepse kemi të bëjmë me jus kogjens, pra jus naturi, pra të drejtat natyrore, dhe jus gjenitur të drejtat e njerëzve dhe të kombeve. Undoja ta merja pak historikisht se si njihen, i mbështes shumë mirë bashkëpunëse. Në pjesën e dytë do t'i referohemi historikisht çështjes. Në këtë pjesë i referohemi çështjes vetëm në prerje sinkronike. Dakor, atëherë po të shohim deri në un kam shumë studentë të mi të cilët dhe pse janë për vazhdojnë për drejtësinë, kanë viti 3, viti 4, dhe nëse ti pyet cilët janë të drejtat e tua themelore, dhe pse bëjnë për shembull në shkollë të drejtat e deklaratën e drejtave të fëmijëve, apo bëjnë edhe deklaratën e drejtave të njeriu deri në gjimnaz, akoma nuk mund të më thonë më shumë se 10 apo 15 të drejta themelore. Pa i ndarë këto në sociale apo ekonomike. Nëse janë të ndërgjegjësuar, shumë mirë, sepse nëse i njohin këto 15 të drejta, sepse nga intervista tona në rezultoj që njihnin shumë më pak se kaq. Profesor? Unë të them të drejten, nuk do të besoja kur, po të mos e kështë gjurë me veshtë mi këti insert që rezultati për njohjen e lirive dhe të drejtave të njeriut në bot do të ishte në këtë nivel që e ndjeva këtu. Dhe kjo ma ndryshoj pak optik në shikimit problemit që do të thotë... Êshtë një materiali organizatës kombëve të bashkuara. Pa tjetër. Pra, është një... Pra, ne që kemi dy dekada që jemi mësuar me këto lidhje të drejta, që janë treja për ne, në një farë mënyrë sa po kemi hyrë në një shoqëri demokratike, më duket të singemi dhe aqë keqë.
se më duk që nga njerë perceptimi i disa, dhe po të shikoni, konstatimit i gjithë shqiptarve, i njerëzve tanë me i fjalë, pjesë-pjesë dhe gradualisht i filluan të ravizonin të drejta dhe lirit e njeriut, duke filluar nga drejta e jetës, dhe të ke drejta e arsimit, po pa i përfunduar të gjitha, se naturisht ata ishin, ja, to janë intervista të rastit. Një gjë që më duket mua që është interesante dhe që duhet të mistifikojmë njerëzit tanë është që çështja e të drejtave të njeriut është një problem kompleks. Nuk është kaq e thjeshtë që t'japësh një përgjigje të thjeshtë se çfarë janë të drejtat e njeriut, dhe unë jam i bindur që ju e thatë që edhe studentët që studiojnë, që në mënyrë inkrementaliste i marrin një pas një, qoftë parimet e deklaratës universale të drejtave të njeriut, qoftë parimet e kartës evropiane të drejtave të njeriut, që i bëjnë në mënyrë shkollareske, në mënyrë didaktike, pra i numërojnë. Dhe ata nuk e kanë të lehtë të numërojnë një qytetari i thjeshtë. Po megjithatë unë mbetem partizan i kësaj teze që edhe kjo emision është shumë i rëndësishëm, sepse synon që të korrigjojë një defekt kulturor që spari duhet i njohim disa gjëra, disa të drejta, që ti kesh, që ti përdorësh, spari duhet i njohësh. Dhe unë them që të drejtat kanë disa prerje. Domethënë, unë kam qejf ta shikoj spari nga pikpamja filozofike problemin. Domethënë, përcaktimi të drejtave të njeriut është së pari koncepti i të drejtave integralisht humane që u zbulua që njeriu duhet i marrë, që i ka atribute, i ka cilësi të lindura dhe nuk i ka të kondicionuar nga askush. Kanti ka thënë shumë bukur që njeriu duhet konsideruar gjithmonë si qëllim dhe kurrë si mjet për të arritur ato. Kjo është shumë e rëndësishme. Së pari, së dyti, koncepti filozofik për të drejtat e njeriu vërtet ka evoluar, por realisht të drejtat kanë filluar kur njeriu u bë qytetar. Dhe për herë të parë ka qenë revolucioni borgjes francez që e ktheu njeriu në qytetar. Dhe ai është momenti i parë kur filluan të lindin idet se cilat janë të drejtat e njeriu, të drejtat juridike, të drejtat politike, të drejtat sociale. Dhe si thua, revolucioni borgjes francez ratifikoi, më mbrapa kemi kushtetutën amerikane, dhe këto janë si të thuash kufit ku u ravizuan juridikisht, politikisht koncepti për të drejtat e njeriu, për të mbritur deri në fazën që jemi tani. Pra, duhet mendoj që duhet andajmë pjesën e parë, njohjen e tyre, që është e rëndësishme, sepse pa dituri nuk mund të kërkosh, nuk mund të kërkosh në qoftë se je në vendin e gabuar, nuk mund të djesh atë që nuk e di, dhe së dyti pastaj duhet dishi ato të përdorësh, të kthejmë në instrumente. Dhe këtu pastaj është raporti midis individit, njohurive dhe faktorëve të tjerë, domethënë për të parë të drejtat që kanë të bëjnë me njeriu brenda vetes së tij për të kuptuar çfarë ai i kërkon si të drejta që janë lirit pozitive dhe lirit që kufizohen nga të tjerët që janë jashtë tij, ku është shteti, ku janë të tjerët, ku është tirania e opinionit, ku janë zakonet, tradita, të cilat nga një çik na hyjnë në të drejtat tona dhe ne konformohemi dhe her pas here i lëshojmë, sepse që të kesh të drejta humane të plota, besoj që duhet largosh së pari shpirtin prej skllavi, atë që e provuam për 50 vjet, që nuk e dinim se ç'ishin të drejtat dhe liritë e njeriu në shoqërinë tonë. Unë kam dëshirë të shikoj çështjen nga një pikpamje më pragmatike. Jam dakord që është guri themeltar është që secili duhet të njohë të drejtat në mënyrë që ai të ndërtojë jetën e vet të bazuar mbi dëshirat, mbi aspiratat e shumë rrad. Por nga ana tjetër, nëse ne presim derisa të gjithë njihen me të drejtat e tyre, atëherë duhet kalojnë shekuj. Unë do të thosha që është e domosdoshme dhe krijimi i ambientit të nevojshëm ku njerëzit s'ka nevojë ta dinë se kjo është e drejtë e tij, por ambienti i krijuar i realizon ato të drejta dhe e bën ato të ndërgjegjësuar se kjo është mënyra e të jetuarit. Që janë vetkuptueshme. Që janë të ashtu siç u shprehën disa që janë të vetkuptueshme, s'ka nevojë të thuash që un jam njeri dhe kam të drejta si njeri. Në realitetin ton është shumë e rëndësishme që këto të drejta ti njohin dhe vet edhe institucionet. Ne vim nga një sistem ku institucionet sundonin mbi njerëzit. Dhe ajo që ka thoshte institucioni, ose që të mos e themi sundonin mbi njerëzit, ne vim edhe nga ideja e Bismarckut që shteti është baba i kombit dhe shteti duhet mendoj për gjithë shka. Njeriu s'ka nevojë të mendoj sepse ka menduar shteti për të. Ky me këtë mentalitet nuk mund të bjetosh në shoqërinë e sotme. Pra duhen reformuar institucionet, duhen mësuar, dhe kur flas për institucione, flas dhe personat që ushtrojnë aktivitetin në këto institucione, për të respektuar të drejtat e njerëzve të cilat janë të sankcionuara në legjislacionin ekzistues. Çdo gjë është e shkruar, është e rëndësishme që kjo të zbatohet në funksion
të shërbimit të qytetarve, të cilët në fund fundit kanë zgjedhur këtë lloj mënyre jetese dhe duan ta gëzojnë këtë jetë në këtë mënyrë. Zeba. Pështoja diçka që deri tani duket që ka filluar emancipimi i shoqërisë shqiptare në lidhje me drejtat e njeriu të jetë në rritje e sipër. Mund themi që brenda vitit 2010 ne kemi vërtet nga një anë është një tregues mbase negativ, por nga ana tjetër për drejtat e njeriu është një tregues pozitiv. 37 çështje u dërguara në gjykatën e të drejtave të njeriu në Strasburg, sipas të cilët qytetarët tan kanë hedhur deri diku në gjyq shtetin ton, por gjithsesi ata janë të ndërgjegjshëm për disa të drejtat, të cilat i mbrojnë nga Konventa Evropiane e Drejtave të Njerëzit, dhe ata kanë filluar që të lëvizin të gjitha pra procedurat e nevojshme gjyqësore për të mbrojtur të drejtat e tyre themelore. Faleminderit. Edhe nga diskutimi këtu në studio doli se në fund fundit kemi të bëjmë me një koncept historik. Të drejtat e njerëzit nuk kanë qenë gjatë historisë së njerëzimit në këtë stat apo në këtë nivel që i shohim ne sot. Prandaj dhe mbase është momenti për shtruar pyetjen. Si ka lindur ideja e të drejtave të njeriut? Në përstacione ka kaluar ajo në historinë e njerëzimit. Si është luftuar për të dhe në fund fundit a është e universalizuar sot? Ndjekim materialin në vijim dhe rikthehemi në studio. Për të arritur deri te deklarata e përgjithshme të drejtave dhe lirive të njeriut, POTUS ju desh shumë kohë. Fillimisht, të drejtat e njeriut nuk njiheshin. Nëse individi i takonte grupit të dur shoqëror, ishte i sigurt. Në rast të kundërt, jo. Situatën vendosi ta ndryshonte Kirosi i Madh. Pas pushtimit të Babilonisë, ai vendosi të shpallte të gjithë sklevrit të lirë. Mëtej, ai proklamoi se të gjithë njerëzit do të liheshin të lirë të zgjidhnin fenë e tyre, pavarësisht nga grupi të cilit i takonin. Proklamata e tij u dokumentua në një cilindër prej Baltë të njohur si cilindri i Kirosit. Dhe kështu, lindi për herë të parë ideja e të drejtave të njerëzit. Ideja u përhap shpejt, fillimisht në Greqinë antike, më pas në Indi dhe në Rom. Romakët vunëresë një bashkësi e caktuar njerëzish ndiqte në mënyrë krejtësisht të natyrshme ligje të caktuara edhe nëse këto nuk u thoshte askush. Ata e quajtën këto ligje ligje natyrore. Por sundimtarët në fuqi smunguan të shkelnin ato me këmbë për shekuj me radhë. Vetëm 1000 vjet më vonë në Angli, njerëzimi i arriti të binte mbretin se askush nuk ishte të drejtë të prekte të drejtat e njerëzit, madje as vetë mbreti. Më në fund, të drejtat e njerëzit u njohën dhe u bën të sigurta edhe prej vetë sundimtarëve, por sërish, jo krejtësisht. Vetëm pas një grup kryengritësish britanik shpallën më vonë pavarësinë, mbreti u detyrua të kuptonte se të gjithë njerëzit vinë në botë me të drejta të barabarta. Jo se kjo ide i pëlqeu, por se nuk kishte më në gjendje ta ndalte atë. Kishte lindur Amerika. Francezët pasuan me revolucionin dhe me të drejtat e tyre. Lista e tyre të drejtave ishte edhe më e gjatë. Ata këmbgulnin në faktin se këto të drejta nuk ishin prodhim i mendjes, por të drejta që njeriu ja kishte dhënë vetë natyra. Përfiturimi romak për ligjet natyrore në përfiturimin francez u shndërrua në të drejta të natyrshme. Po fatkeqësisht, jo të gjithë ishin optimistë dhe aq më pak përkrahës. Po në Francë, Napoleoni vendosi ta përmbyste demokracinë dhe ta shpallte veten perandor të gjithë botës. Strategjia e tij thuajse u bë realitet, por vendet e Europës u bashkuan me njëri tjetrin dhe u kundërvun Napoleonit. Të drejtat e njerëzit u shndërruan sërish në një temp të nxehtë. Europianët nënshkruan një sër marrëveshjesh ndërkombëtare të cilat vlerësonin të drejtat e njerëzit, po gjithsesi, vetëm për Europën. Pjesa tjetër e botës mbeti jashtë vëmendjes. Në të kundërtën e asaj që ndodhte në kontinentin e tyre, monarkët e Europës e sulmuan botën, vranë dhe plaçkitën popujt e saj. Kështu, derisa në skenën ndërkombëtare doli një jurist i ri nga India, Mahatma Gandhi, ngriti për herë të parë zërin me pretendimin se të drejta kanë të gjithë njerëzit në të gjithë botën. Jo vetëm në Europë. Dikur edhe vetë europianët zunë të pajtohen me këtë ide. Por prirjet vazhdonin të ishin të ndryshme. Pasoi shpërthimi i dy luftrave botërore. Hitleri shfarosi gjysmën e popullsisë hebreje në botë në kampet e tij famkeqe të vdekjes. Lufta u kushtoi jetën gjithsej 90 milion njerëzve. Asgjësimi i të drejtave të njerëzit nuk kishte qenë kurrë më parë kaq tmerrsisht pranë. Bota nuk e kishte pasur kurrë më parë ndryshimin kaq të domosdoshëm sa në këtë moment. Motivuar nga kjo nevojë, vendet e botës vendosën të bashkohen në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Qëllimi i tyre themelor ishte të forconte besimin në të drejtat, dinjitetin dhe vlerat njerëzore. Po çfarë ishin të drejtat e njerëzit? Proklamata e Kirosit, ligji natyror i Romës së Vjetër apo deklarata franceze?
Të gjithë ata kishin përfiturimin e tyre specifik për kuptimin e të drejtave të njeriut. Por në udhëqen e Eleonora Rooseveltit, u arrit njësimi i konceptit të njësër të drejtave të cilat kanë vlerë absolute për këdo në botë. Pasoi deklarata e përgjithshme të drejtave dhe lirive të njeriut. Përfiturimit francez për të drejtat e natyrshme ia zuri vendin përfiturimi i ri për të drejtat e njeriut. Njerëzimit ju desh pra shumë kohë, shumë luftë, shumë mendimtar dhe shumë më tepër viktima për të kuptuar të drejtat e veta. Të kuptuarit e këtyre të drejtave, ndonë se diçka e jashtëzakonshme, sërish, nuk u mbështet as kudo dhe as nga të gjithë. U deshën mijë vjeçar, plot luftra, deklarata dhe të tjera luftra, derisa të gjithë ranë dakord se njerëz janë të gjithë dhe të drejtat e njeriut vlen kudo dhe për kudo. Të drejtat e njeriut vlen kudo dhe për kudo. Po himi vetë kuptushëm, apo jo? Mua më duket që të them diçka që nga ky inserti më duket interesant, një fakt që na ndihmon për të arritur një konkluzion shumë të rëndësishëm. Që të drejtat e njeriut kanë filluar, kanë ecur si të drejta natyrore, kur janë trajtuar filozofikisht dhe nga pikpamja sociale dhe pastaj u kthyer në drejta kushtetuese. Mm-hmm. Dhe ky është një hap i madh, është një hap i madh i qytetërimit. Nuk është rastësi që u përmend pikërisht rasti i Anglisë, domethënë sepse aty është në një farë mënyrë dokumenti i parë Magna Carta, që është ajo betejë kur mbreti më në fund e kuptoi që kishte tepëruar në prerogativat e tij mbi njerëzit e thjeshtë dhe u detyruar që të restriktonte kompetencat e tij, të drejtat e tij përballë disa të drejtave që kishte ti, pra dhe e drejta e mbretit, me sa duket nuk mund të ishte më aq absolutiste, nuk mund të ishte aq shumë e pakufizuar. Pra, në këtë pikpamje e para kthimi i të drejtave në të drejta kushtetuese, pra në të drejtat garantuara për individin, është një hap i madh i qytetërimit. Dhe që nga ajo ditë dhe deri më sot, të gjitha të drejtat dhe liritë e njeriut janë të drejta kushtetuese, që do të thotë janë të garantuara nga një dokument themeltar, i cili pastaj është i konvertuar në një larmi shumë të madhe të drejtash që mund të jenë të shumta. Së dyti, ajo që mua që dua ta theksoj është evolucioni i madh historik i perceptimit, i kalimit nga të drejta të njerëzve të trajtuar si turmë sociale, dhe kjo ka ndodhur në të gjitha monarkitë dhe deri në regjime totalitare të tipit fashist, nazist apo komunist, ku realisht njeriu nuk e kuptonte vetëm që ishte individ, e kuptonte që ishte pjesë e një shoqërie të tërë, ishte në një turmë holiste pa individualitet, por nuk mund ta mendonte që të ishte i veçantë, që këto të drejta të ishin integralisht umane, të ishin të personalizuar. Çfarë dua të them me këtë? Në perceptimin e sotshëm modern të njerëzve që ka filluar dhe në shoqërinë tonë, realisht është hap shumë i madh fakti që unë i ndjejtën të drejtat e mia i ndjejtën personalizuara brenda qenies time politike, njerëzore, sociale, umane dhe intime. Ky është hap shumë i madh. Pra, në një farë mënyrë, e drejta ime mbaron pikërisht ku fillon e drejta juaj, sepse unë i di ku janë të drejtat e mia dhe di çfarë më takon, që nga jeta intime deri tek jeta sociale dhe politike, që nga e drejta për të pasur familje, martesë, fëmijë etj. Etj. Deri tek e drejta për të votuar, për të zgjedhur dhe për të zgjidhur. Pra, për të zgjedhur, më fani, pra, të gjitha këto hapa, janë hapa të bëra, do më dhe nuk është sigurimi të drejta dhe lirive të njeriut në këtë shoqëri, nuk është siguruar dhe në gjithur nga kati, nga shkalla e parë në katin e 11, po me sa duket ka ecën kështu në mënyrë graduale, derisa është mbritur sot, që njerëzit të kenë perceptime, si shtash të personalizuar, për të drejta dhe njeriut, dhe kjo është një nga garancitë e mëdha që ka shoqëria moderne e cila sot nuk pranon më individi që ti ketë të drejtat vetëm të përbashta, siç e vini re shprirja sociale e shoqërisë moderne që tenton të individualizohet. Dhe realisht nuk i kam shumë qejf, të drejtat janë të drejta kështu, të pak konturuara, që janë sociale, që janë flu. Ato duhen, sepse brenda këtyre të drejtave të ravizuara në rrafsh politik, në rrafsh kulturor, në rrafsh juridik, patjetër po e po, janë të drejta që pastaj u kuptoj cila është pjesa. Mos bëjmë mbase, mos përsërisim diçka të cilës ju referua dhe materiali që sapo ndoqëm, mos flasim për Europën në këtë rast, apo për Amerikën e Veriut, mos harrojmë pjesë të tjera të botës në këtë diskutim? Në përgjithësi flasim për gjithë botën, sepse në përgjithësi shoqëria njerëzore ka ndjekur të njëjtat standarde. Ka ndjekur të njëjtat faza zhvillimi, kështu që kur flitet për të drejtat e njerëzit, veçanërisht në kohën e sotme që jetojmë në mijëvjeçarin e tretë, flasim për gjithë rruzullin tokësor. Ajo çka më tërhoqi vëmendjen mua dhe që dua ta theksoj është fakti që
ne gëzojmë disa të drejta, duket sikur e përsëris, por që janë të drejta që ne na takojnë pas një problem dhe e din të gjithë këtë gjë. Janë këto të drejta që ne i kemi të brëndshme, sepse jemi njerëz, sepse jemi pjesëtar të një shoqërie të zhvilluar, të mijëvjeçari i tretë e kështu me radhë. Unë duhet i kthejmë faktit të Kiriusit, cilindri i Kiriusit, apo revolucionit francez. Janë vrarë njerëz, janë bërë me mira betejë, që njerëzimi hap pas hapi të arrinte në nivelin e të drejtave që ne kemi arritur sot. Pra, është bërë një luftë e jashtëzakonshme, kanë dhënë jetën njerëzit, janë prerë dhe kokambretërish. Dhe Magna Carta, unë nënshkrua, jo sepse i lindi dëshira mbretit, që të shkruan të këtë, të nënshkruan të këtë, por baronët ishin ata të cilët e panë që po vije mbretëria në rezikë me mënyrën se si po qeveriste mbreti i tyre, dhe kufizuan autoritetin e mbretit, duke u dhënë disa të drejta bujqve dhe atyre t'i quajmë qytetarë të epokës vetë. Pra, është dashur një luftë e madhe dhe në themel të kësaj lufte kanë qënë interesat ekonomike. Ka qënë mundësia dhe dëshira për pushtet, e cila natyrisht shoqërohet, pasuria shoqërohet me pushtetin, pushtetit që kërkon gjithnjë më tepër hapësira, kërkon pasuri më të mëdha dhe kështu lindin luftrat dhe kështu shkelen të drejtat e një pjesë tjetër të ruzullit, por ama edhe kështu njerëzit fitojnë të drejtat sepse ndërgjegjësohen kur shtypja bëhet e padurueshme, njerëzit detyrohen të ngrihen dhe në këtë mënyrë është realizuar e drejta hap pas hapi gjatë gjithë zhvillimit të shoqërisë njërësore. A trashëgojmë stereotipe nga gjithë kjo luftë? Dhe nëse po, ku i dalojmë këto? Në faktë unë do doja të vazhdoja pak idejën e profesorit, të shia pak konceptin e së drejtës në këndvështrimin filozofik. Studentët e drejtsis, me siguri, dhe me thanë, e kujtojnë në këtë moment, këtë loj kalimi nga të drejtat natyrore të këtë drejtat e njëriot, nga koncepte e drejt natyrore të këtë drejtat e njëriot. Ata e dinë shumë mirë që në përpjekjen për të dhënë konceptin e së drejtës, kanë ekzistu dy teorit mla që është teoria e naturalizmit dhe pozitivizmi, dhe ndarja midis tyre ose përballja midis tyre ka qenë gjithmonë për raportin midis të drejtës natyrale, pra atyre drejtave që ne konceptojmë si drejta universale të përgjithshme, njësoj për çdo kohë, për çdo vend, për çdo popull, dhe të drejtës pozitive, asaj normës së shkruar nga një organ i caktuar nëpërmjet një procedure të caktuar dhe të tjera. Dhe ky perceptim, domethënë, ka ardhur duke ndryshuar në favor të së drejtës pozitive, por ishte lufta e dytë botërore, pikërisht ajo që e rinovoi, e riktheu edhe një herë në vëmendje teorinë e ligjit natyror. Gjithë mund ta kujtojnë gjyqin e Nurembergut, i cili u bazua pikërisht në këto parimet së drejtës natyrale. Përndryshe, domethënë, ata që kishin shkaktuar një luftë aq të madhe dhe me përmasa katastrofike, nuk do të kishin dalë dot para drejtësisë. Dhe ishte një rikthim i kësaj teorie. Dhe besoj që pas kësaj, pas luftës botërore, përpjekja ishte për t'i sankcionuar, pa për t'i kthyer në norma këto të drejta që ne themi i kemi, i gëzojmë sepse jemi qenie njerëzore. Gjithsesi, unë doja të thoja që zhvillimi historik, nëse më përpara ishin perandorët, ishin mbretërit që nga Hammurabi tek Iri i Madh, të marrim edhe në poliset greke, të cilët në momentin që kapnin pushtetin, qoftë dhunshëm, qoftë padhunshëm, për të mbajtur ekuilibrat, si thoshin e parafolësit, duhet që të jepni një të drejtë apo një tjetër, me zhvillimin duke marrë këtu që nga Bill of Rights në Angli, gjithsesi që nuk duhet harruar, dhe duke filluar me atë konventën ose më saktë teorinë e Jean-Jacques Rousseau, që njeriu i ka disa të drejta, i jep këto të drejta dhe bën një kontratë me këtë organizëm që quhet shtet, në mënyrë që t'i dalë një garant. Pra fillojmë nga një shtet i cili i jep, të themi, pra perandori që Zoti mbi tokë apo mbreti i jep të drejta këtyre të vdekshme. Fillojnë këta të vdekshmit të japin të drejta që të formohet ky shtet. Pra fillon të ndërgjegjësohet njeriu. E njëjta gjë mund të themi ka ndodhur edhe me shoqërinë tonë, se mund ta marrim Shqipërinë. Deri para 90-s ne kemi pasur të zonte kodi penal krimet kundër shtetit të parat, sepse mendonim që ishte shteti ai i cili formonte njerëzit në një farë mënyrë ose ishte garanti thelbësor. Ndërkohë
që nga 95-a e këtë kemi krimet kundër njerëzimit apo kundër personit dhe jetës personit. Kemi filluar të ndryshojmë mendimin ne dhe të gjithë shtetet e kampit të themi komunist dhe socialist. Pra, dallohet ndërgjegjësimi i secilit i shoqërive, të cilët nga momenti në moment jemi një shoqëri humane, mund të themi, që nga 1945-a e këtë. Bon, ju thatë që diçka për amerikanët dhe europianët dhe unë që shë vërtetë kam qejfë sepse modeli anglosakson, ata janë europianët janë shumë mirë dhe kontinenti ku jetojmë ne i ka respektuar dhe i respektojnë shumë të drejtat, po amerikanët nga njerëz të duket sikur janë qytetarë që lindin me të drejtat njohura, sikur sa po lindin i dinë të drejtat e tyre në mënyrë figurative, e thënë kjo. Dhe për këtë është e vërtetë që kanë një sens, kanë një sens qytetar të respektimit të drejtave, kanë një sens praktik të respektimit të këtyre të drejtave. Por nuk është vetëm kjo. Ajo që mua më bën përshtypje tek kultura amerikane e drejtave është fakti që ato amendamentet e kushtetutës dhe nenet e kushtetutës tyre i njohin në mënyrë precize. Nuk ka, besoj, pak nga aq pak sa kam pasur rast që të komunikoj për këtë punë, ata e kanë shumë të ditur. Po ju kujtoj, domethënë çdo amerikan mjafton ta prekësh një çik dhe e di me një minutë amendamenti 1 ose amendamenti 5, domethënë e di çfarë ke shkelur ti, qofsh policë, qofsh gjykatës, qofsh kujtun çfarë ministri, qeveri, e tjerë. Pra ky fakt është, kjo do të thotë që atje kultura juridike ose kultura konceptuale të drejtës është kthyer në instrument, është bërë limfë e qytetarit. Dhe kjo është e përbashkët tek të gjithë dhe kjo është garancia e parë, e madhe, e rëndësishme e respektimit të drejtave prej tyre. Po ju them vetëm një fakt, se sa shumë e respektojnë ata. Nuk kanë për të harruar atë që ka ndodhur në Los Angeles kur presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ishte George Bushi, ati i madhi. Siç e dini, një kamerë amatore filmoi 4 policë që po qëllonin 2 zezak me shkopinj. Që 100 herë kanë parë dhe nuk më është dukur ndonjë dhunë kështu ekstremale. Megjithatë, nuk ka rëndësi se sa e madhe është dhuna, rëndësi ka se sa e madhe është shkelja e drejtave të njeriu. Dhe ajo u filmua nga një kamerë amatore dhe u dha në televizionin lokal kombëtar, nuk jam i sigurt, dhe ka ndodhur revolta, u ngrit gjithë Los Angelesi në këmbë dhe kanë ndjekur, kanë bërë dëm me 40 miliard dollar. Vetëm pse policia te i kaloi të drejtën e saj dhe shkeli të drejtën e këtyre. Dhe reagimi i qytetarëve amerikan ishte pikërisht sepse këta dy ishin zezak. Dhe ky preku akoma më shumë sensin e tyre që edhe zezakët, pavarësisht nga raca, nga ngjyra apo nga pozita sociale që kanë në shoqërinë amerikane, kanë të drejta që duhet t'i respektohen. Në këtë kontekst do të thosha pa të qenë kështu amerikanofil i thekur, them që modeli që ata sjellin është shumë praktik, është shumë pragmatist. Dhe këtë besoj që ne duhet t'ja mësojmë që nga fëmijët e shkollës që të dinë të drejtat e tyre dhe realisht bëhet goxha punë e mirë, nuk duhet mohojnë. Në Shqipëri bëhet shumë punë. Janë futur lëndë për shkolla, bëhen tekste mësimore, nuk diskutohet në nivelet e larta akademike, universitare etj. Etj., të cilat gradualisht po krijojnë, po formatojnë një qytetar i cili ka një statur më të madhe, ndjen se cili është dhe kupton se cili është raporti i tij me shoqërinë, me shtetin dhe me të tjerët. Sepse që të respektosh lirinë dhe drejtat e njeriut, në qovë se nuk respekton këtë trekëndësh, midis unit, tjetrit dhe shoqëris, naturisht ku përfshihet edhe shteti në këtë rast, do të thotë që nuk e normal në kërkimin e tyre, sepse besoj që do flasim më mbrapa që kur shkelet ky raport ka dhe problemet e veta dhe miria kthehet në padrejtësi pastaj. Natyrisht shkolla është shumë e rëndësishme dhe shteti është shumë e rëndësishëm, por e rëndësishme është dhe familja. Familja është një celul ku gjithashtu ka marrëdhënie. Dhe në qoftë se nuk e fillojmë edukimin që në fëmijëri, pestalot si thoshte në moshën 4 vjeç nuk e shtë japësh më fëmijës, sepse ndërkohë edukimin e ka marrë. Po a respektohen këtu tek ne të drejtat e njeriut brenda familjes, se në raportet dhe në statistikat që janë në qarkullim, familja konsiderohet si një njësi edhe e dhunshme. Pyetja që hedh, pra, është natyrisht që qytetarët amerikanë janë të ndërgjegjësuar, kanë informacion, po janë dhe të vetëdijsuar dhe ushtrojnë të drejtën dhe lirinë. Prandaj dhe e njohin aq mirë, edukohen me të dhe ushtrojnë. Çfarë bëjmë ne? Në, duke filluar nga familja dhe duke vazhduar pastaj me radhë deri tek institucionet që janë vënë në dispozicion të personave të prekur. Shumë i bukur është shembulli i profesorit që në Amerikë vërtet ashtu është, respektojnë të drejtat në maksimumin e mundshëm. Por ne jetojmë në Europë dhe në një mas shumë të konsiderueshme respektimi të drejtave është i lidhur, ne e kemi pjesë tjetër që do të diskutojmë çështjen e traditave dhe të zakoneve, por unë do t'i kthesha edhe një herë faktit të mësuarit. Është e vërtet që në 20 vjet është bërë shumë në Shqipëri.
20 vjet janë shumë dhe janë edhe shumë pak. Janë shumë, sepse ata fëmijë që kanë lindur para 20 vjetësh tani janë burra dhe gra. Janë pak për të ndryshuar mentalitetin e një kombi dhe traditat e një populli. Dhe për këtë arsye është e domosdoshme konsekuenca, vazhdimësia e atyre gjërave që ne fillojmë të mësojmë fëmijëve në shkollë. Ka filluar mësohet të përshkolla, natyrisht që është një lëndë e veçantë me mësimi i të drejtave të njerëzit. Por a jemi ne konsekuent edhe në shkolla? Para disa vitesh doli një urdhër që fëmijët në shkolla duhet të këndonin hymnin kombëtar. A mund më thot njëri mua vazhdon të këndohet hymni kombëtar para fillimit të shkollës në përshkollat shqiptare? Pra, ky është një rast që mua më erdhi tani në mendje, por ka shumë gjëra të tjera të cilat ne i fillojmë, i bëjmë shumë mirë dhe pastaj shpesh ja lëm edhe rrjedhës së kohës që kur kujtohemi prap, fillojmë prap nga e para, por është shumë e vështirë që këto gjëra të zën vend dhe të krijojnë ambientin e nevojshëm, ajo që thatë ju që fëmijët edukohen në deri në 4 vjeç, është e vërtet kjo gjë. Sepse fëmijët edukohen me shembullin e prindërve në radhë të parë, jo me fjalët që ata dëgjojnë, nga mënyra se si sillen prindrit, sillen dhe fëmijët. Dhe ashtu do të sillen dhe ata fëmijë me fëmijët e tyre nesër pas nesër. Dhe a i respektojmë që dalë të pyetja konkrete ne të drejtat e fëmijëve, të nxënësve, të shtresave të dopta, të më të doptëve? Do doja që dhe dy zonja të merrnin pjesë në diskutim. Patjetër, patjetër. Zonja Baraku, titëm. Në fakt, do të thosha që është e vështirë. Këtë është një përgjigje, sepse, më thënë, kërkohen në një farë mënyre, më thënë, statistikat të caktuarat të cilat në tregojnë se cili është niveli i dhunës në familje, në një farë mënyre në që se shkojmë të ideja se sa respektohen të drejtat brenda familjes. Unë mund të flasë vetëm, dhe më thënë, duke folë në aspektin e mos diskriminimit e tjerë, mund të them që është një ligj i cili kërkon për implementim një bashkëpunim midis gjithë aktorëve. Dhe ky lloj bashkëpunimi kërkon institucionet shtetërore, kërkon institucionin e komisionerit, institucionin pavarur, por dhe ato që ne i quajmë në një farë mënyrë grupin e presionit, që përfshin mediat, shoqërinë civile e tjerë. Unë personalisht di që ekzistojnë ose janë miratuar dhe janë në zbatim njësor projektesh të shoqërisë civile, në cilat, dhe më thënë, komisioneri në disa është përfshirë, dhe që synojnë pikërisht këtë, të mësojmë shoqërinë tonë, por duke filluar nga fëmijët në përshkolla, me idejnë tolerantës, me idejnë të shikuarit të tjetrit si të barabartë me veten, dhe të mos e shikojmë tjetrin që është më i dobët dhe ky duhet shtypur, sepse unë jam më i forti dhe unë kam mundësi të gëzoj drejtat e mija. Mi po besoj që kjo loj sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi nuk duhet mbetet vetëm tek fëmijët, sepse fëmia merr brenda shkollës, por pastaj shkon në një familje ku mund të ketë një shembull krejt tjetër, siç tha zonja Kodra, dhe besoj që duhet gjehen metodat, mënyrat, mjetet që kjo frym të përcillet edhe në pjesën tjetër të familjes. Unë nuk besoj se do të grumbullohen familjet dhe të marrin informacionin e duhur, por prindrit, nëna, babai të afërmit bën pjesë në komunitete të ndryshme, të cilat mund bëhen pjesë e sensibilizimit dhe ndërgjegjësimit për këtë ide. Dhe ta respektojnë vetë xhanom, ta respektojnë vetë të krijohen marrëdhëniet brenda familjes të tilla, që respektojnë të drejtat e gjithkujt, nënës, babait, gjyshes, gjyshit, fëmijës. Po kjo lidhet pastaj edhe me atë pjesën tjetër, prandaj nuk ndërhyra më tepër. Do të kemi edhe një bazë ligjore. Unë do të flisem falë, që dërryra nga pikpamja institucionale tani. Duke patur parasysh edhe raportin e fundit progresit bashkimit Europian, ne jemi një vënd që aspirojmë dhe shpresojmë së shpejti do të bëhemi antartë bashkimit Europian. Shqipëria përgjithsisht, thot raporti, i respekton të drejtat e njeriu. Jemi rikthyer sërish në studio, të nderuar teleshikues, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë këtu në televizionin shqiptar, po diskutojmë për të drejtat e njerëzit. Në këtë moment më njoftojnë nga regjia se nga publiku ynë ka pyetje, nuk e di se cili prej jush ka pyetje dhe për cilin nga zotrin. Jam brama, një pyetje kisha për zonjën Baraku. Ku ndryshon institucioni avokatit të popullit me atë të komisionerit të Komisioni për mbrojtje nga të fëmijëve. Faleminderit.
Atëherë, në fakt të dy janë dy institucione që garantojnë të drejtat e individit. Ndryshimi është se avokati i popullit i mbron të drejtat e individit në raport me institucionin shtetërore. Pra, një individ i cili pretendon se i është shkelur e drejta e tij, por i shkelur nga veprimtaria paligjshme e një institucioni të administratës publike, ka të drejtë të ankohet pranë avokatit të popullit. Njëkohësisht, mund të them që është një gamë e gjerë të drejtash, të cilat mbrohen pranë këtij institucioni. Ndërkohë që tek komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi, individi drejtohet në rast se pretendon që është viktimë e një sjellje diskriminuese ose një sjellje që nxit diskriminimin. Dhe në një rast të tillë i drejtohet komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi. Një ndryshim tjetër është fakti që nëse tek avokati i popullit drejtohesh vetëm për veprimtarinë e paligjshme të administratës publike, nga një sjellje diskriminuese ose për një sjellje diskriminuese, mund të ankohesh te komisioneri, qoftë për sjelljen, nëse sjellja vjen nga veprimtaria e administratës publike, qoftë nga subjekti privat. Dhe ndryshimi tjetër që është kogja i rëndësishëm, është fakti që nëse institucioni avokatit të popullit operon ose në fund del me rekomandime për institucionin që ka shkelur të drejtën e individit, komisioneri natyrisht pa qenë qëllim në vetvete vendosja një sanksioni e ka këtë të drejtë. Pra ai del me rekomandime dhe në rast se rekomandimet nuk zbatohen ka të drejtë të vendosë edhe sanksione ndaj subjektit, qoftë ky shtetëror apo privat që ka shkelur të drejtën. Pyetje tjetër? Një pyetje për profesor Tushi. Që njerëzit janë të barabartë, këtë e thotë dhe feja, po cili është dallimi ndërmjet asaj që predikon feja dhe asaj që sankcionon deklaratat e drejtave të njerëzit? Ka shumë gjejshmëri, megjithatë kuptohet që ne nuk kemi për të bëjmë, nuk duam të bëjmë as dallime as diskriminime midis konceptit fetar dhe konceptit laik ose realisht të drejtat. Po të bini re, në të drejtat, në interpretimin fetar dhe në interpretimin laik, ka shumë gjëra që janë të përbashkëta, sepse natyrisht edhe koncepti fetar për drejtat e njeriut në shumicën e ti është racional, është i dobishëm, është human, është njerëzor, po natyrisht ato nuk janë të kodifikuara si parime të themi kushtetuese, apo jo. Dhe natyrisht feja ka linjën e vetë, ka transhin e vetë, ka besimtarët e vetë, kurse pjesa laike, si thua, është që beson në parimet kushtetuese, dhe ne jemi qytetarë, pastaj jemi besimtarë, po përgjithsisht jemi qytetarë, pra qofshim fetarë, qofshim jo fetarë, fetarë apo ateistë, në fundit, për balë kushtetutës, jemi të barabam dhe jemi detyruar të respektojmë lirinë dhe drejtat kushtetuese që ka përcaktuar ajo. Feja ka problemin e vetë, njerëzit që i besojnë ato gjëra që thotë feja, është e drejtë e tyre. Nuk janë detyruese me një fjalë. Kurse të drejtat dhe liritë që përcaktohen kushtetuta, ligjet e tjera, konventat europiane që ka ratifikuar, po themi qeveria shqiptare, janë dy dokumentet shumë të rëndësishme, deklarata universale e drejtave të njeriut, që shpiratuar që në 10 vjetor të 28-ës dhe tjetra, konventa europiane për drejtat e njeriut, janë dokumente fundamentale për të cilat janë një farë mënyre, që besoj kur flasim për globalizmin, janë ato që ne do të na integrojnë si qytetarë të barabartë pasaj në të gjithë në këtë hapësirën e madhe europiane, ku ne do të kemi si thua, disa parimet përbashkëta gati-gati abstrakte që do t'i respektojmë si qytetar, pavarësisht nëse je francez, danez, amerikan, të Europës, shqiptar, bulgar apo makedonas. Dhe kjo është arritje pasaj më e madhe ku të drejtat do të jenë vërtet të universalizuara, vërtet të barabarta dhe ku ne do ta ndjejmë vetën shumë mirë. Po ka dhe një kusht feja apo jo? Që duhet njohësh Zotin. Ndërkohë nga regjia më njoftojnë se ka dhe një pyetje tjetër për të gjithë të pranishme që ka ardhur me mesazh. Pyetja është, a ekziston mundësia që nëpërmjet organizmave përkatës të gjitha këto të drejtat e njeriut, qoftë deklaratën e përgjithshme, qoftë konventën europiane, ta marrim kjo të shpërndahet në formë broshure, e cila të ketë në vetvete të përfshirë dhe adresat të cilave e institucioneve të cilave mund t'ju drejtohen të gjithë të prekurit në rast nevoje. Nuk e di, në formë broshure pa diskutim që këto janë shpërndarë. Megjithatë, atyre për ata që pyesin, megjithatë ekziston dhe interneti tani. Ata që nuk e kanë në formë broshure mund ta gjejnë shumë kollaj në internet.
Në fakt, është një informacion që mund ta plotësoj disi dhe unë, vërtet që qoftë deklarata e përgjithshme të drejtave të njeriut, qoftë konventa europiane, për gjithë ata që e kanë këtë mundësi, është e mundur të gjendet në formë të plotë dhe me shpjegimet përkatëse dhe në internet, ndërkohë që besoj që të gjitha institucionet në mbrojtje të drejtave të njeriut e bëjnë këtë propagandë. Edhe Organizata e Kombeve të Bashkuara, po dhe qoftë institucioni i avokatit popullit, qoftë ministria, qoftë institucioni i komisionerit për diskriminimin. Kemi arritur tani në një moment ku nisur nga këto që tham, krijohet përshtypja që, dhe në fakte kemi që ekziston një standard, ndërkohë bëjmë fjalë për një standard të respektimit të drejtave dhe lirive të njeriut. Ka ndërkohë disa deklarata apo konventa, ka institucione që mbrojnë personat apo që mbrojnë të drejtat e njeriut dhe që shërbejnë edhe si adresa për personat e prekur. Është situata disi rozë? Sigurisht që jo. Ndjekim materialin në vijim dhe rikthehemi sërish në studio. Sipas deklaratës së përgjithshme të drejtave dhe lirive të njeriut, të drejtat e njeriut vlejnë kudo dhe për kudo. Nisur nga dispozitat e saj, bota do të duhet të ishte plot me njerëz të lumtur. Por nëse njerëzit gëzojnë të drejtën e ushqimit dhe strehimit, përse uriten çdo ditë 16,000 fëmijë, një në çdo 5 sekonda? Nëse njerëzit gëzojnë të drejtën e mendimit dhe fjalës së lirë, përse burgosen njerëzit për ditë, vetëm se guxojnë të shfaqin hapur mendimin e tyre? Nëse njerëzit kanë të drejtë arsimohen, përse mbi 1 miliard të rritur në të gjithë botën nuk din shkrim e këndim? Nëse skllavëria është zhdukur dhe ndaluar, përse jetojnë sot e kësaj dite 27 milion njerëz në botë në kushte skllavërie, dy herë më shumë se në vitin 1800? Fakt është se deklarata e përgjithshme të drejtave të njerëzit në çastin e nënshkrimit të saj nuk përbënte detyrim ligjor. Dhe me gjithë numrin e konsiderueshëm të dokumentave pasues, konventave dhe marrëveshjeve, kontratave dhe dispozitave, ajo ngelet shpesh në kufirin e fjalëve të shkruara në letër. Po, kush jep garanci që fjalët e shkruara dhe nënshkruara në këtë deklaratë të mos mbeten vetëm fjalë? Kur Martin Luther King u priu protestave për barazi racore në SHBA, nuk bëri gjë tjetër veç se kërkoi të drejta që përmes deklaratës së drejtave të njerëzit kishin më shumë se 2 dekada që konsideroheshin të garantuara. Po ati ju desh me gjitha të dilte për tonë në rrugë. Kur Nelson Mandela u angazhua në vitet 60 për drejtësi sociale në Afrikën e Jugut, vendi i tij kishte 40 vjet që kishte rënë dakord bashkë me të tjerët për ta eliminuar këtë lloj diskriminimi. Ati ju desh me gjitha të luftonte për këtë. Kur popujt e ish kampit socialist u ngritën për një rend të lirë shoqëror dhe popujt e ish Jugoslavis kundër diskriminimit kulturor e racor, bota kishte gati një shekull që ishte zotuar për të mos lënë të ndodhte e kundërta. Atyre ju desh me gjithatë të sakrifikohen e përgjake në emër të drejtave të tyre. Ata që angazhohen sot kundër torturave dhe diskriminimit, nuk janë as superheronj dhe as mbi njerës. Janë njerës, fëmije të rinjë, nëna e babalar, mësues, individ me ndje hapur që refuzojnë të heshtin, njerës që e kuptojnë se të drejtat e njeriut nuk janë thjesht një orë historie apo fjalë në një fletë, nuk janë fjalime, fjalë spotash apo fushata publicitare. Të gjithë ne duhet të kuptojmë se të drejtat e njeriut janë vendimet që ne marrim për ditë si qenie njerëzore, janë përgjegjësitë që ndajmë dhe mbajmë të gjithë bashkë. Është gatishmëria për të respektuar njëri tjetrin, për të ndihmuar njëri tjetrin, vëmendja dhe mbështetja për njerëzit në nevojë. Siç thoshte Eleonora Roosevelt, të drejtat universale të njeriut fillojnë pranë shtëpisë së gjithë secilit. Në ato vende që janë kaq pranë dhe kaq të vegjël, sa që nuk mund të dallohen në asnjë hartë të botës. Po në ato vende që megjithatë janë bota e gjithë secilit, fqinjit të gjithë secilit, shkolla apo universiteti, në të cilin ai dhe ajo shkon, fabrika, ara apo zyra, në të cilën ai apo ajo punon. Këto janë vendet në të cilat çdo burr, grua apo fëmijë, çdo njeri do duhet të gëzonte të drejta të barabarta, shanse të barabarta dhe dinjitet të njëjtë pa njohur diskriminim. Nëse këto të drejta nuk vlejnë pikërisht aty ku jeton gjithë secili, atëherë ato nuk kanë domethënie kuptim edhe gjithkund tjetër ku jetojnë të tjerët. Njihni dhe kërkoni të drejta tuaja. Bota fillon tek secili prej nesh.
Jemi rikthyer sërish në studio ndër atë teleshikues për të vazhduar diskutimin ton. A ka moment kur zhvillimi i cili gjatë gjithë historisë së njerëzimit në një farë mënyrë ka ecur paralelisht me ngritjen e standardit të Jemi rikthyer sërish në studio ndër atë teleshikues për të vazhduar diskutimin ton. A ka moment kur zhvillimi i cili gjatë gjithë historisë së njerëzimit në një farë mënyrë ka ecur paralelisht me ngritjen e standardit të respektimit të drejtave dhe lirive të njeriut, konfliktohet me të drejtat e njeriut? Për ta konkretizuar pyetjen, kemi disa fenomene të botës moderne. Globalizimi është një prirje, por ka dhe fenomene pak më të, me veprim pak më të ngusht. Eutanazia është diçka, klonimi është diçka, hapësira që gjithmonë e më te përgjen të ashtu quajtur atë reality show është diçka. A përplaset zhvillimi me të drejtat e njeriut, pavarësisht se i ndimon ato pa mas? Besoj që nga pikpamja e zhvillimit social të modernitetit apo të modernizimit të jetës shoqërore, ato janë disa paradigma të reja që po thyen konceptin tradicional për lirinë dhe drejtat e njeriut. Realisht, jo vetëm konceptualisht, por dhe në mënyrë empirike, raporti i të drejtave të njeriut modern me njeriun paramodern, të shoqërisë moderne, postmoderne, me shoqërinë paramoderne apo tradicionale, është zgjeruar jashtëzakonisht shumë. Prirja e përgjithshme dhe tendenca e përgjithshme e modernitetit është që njeriu kërkon gjithnjë dhe më shumë liri dhe të drejta të tij. Madje her pas here këto të drejta dhe liri që kërkon janë shpesh të pakufizuara dhe nganjëherë kjo bën që të shkelet ai raporti mbi asaj që themi disë të drejtave që takojnë ty dhe të drejtave që i takojnë tjetrit. Por unë besoj që së pari të drejtat e njerëzit përveç se evolojnë në rrafshin historik dhe lindin një varg të drejtash të tjera, të cilat krijojnë disa prerogativa, shkelja të cilave është shkelja e drejtave të njerëzit. Ka shumë prej tyre që po i kalojnë dhe po i tejkalojnë paradigmat morale të skaluarës. Dhe sot njeriu nuk kërkon më të drejtë, nuk është qenie anonime, që nuk respekton dhe nuk do të drejtat e tij. Së dyti, ajo që ka posjell moderniteti është detyrimi me çdo kusht për të respektuar të drejtat e pakicës. Në shoqërinë moderne ka një problem shumë të madh. Tirania e opinionit dhe ideja që shumica ka të drejtë, apo atë që thot shumica është e drejtë detyruese dhe për pakicën, është absolutisht një parim që i parë në vetvete shkel të drejtat e pakicës. Një shoqëri është demokratike, është vërtet demokratike, kur ajo respekton pakicat e saj, po i sjell vetëm një fakt. Besoj të gjithë ne kemi lexuar librin e mrekullueshëm të Francis Fukuyamas, historia e fundit dhe njeriu i fundit, në të cilën kur nuk e kisha parë, sepse me që kemi dhe zonjë Kodra këtu që merrem me problemet e person me aftësi të kufizuar, domethënë kam parë shumë për kufizime, për të përcaktuar një shtet të drejtë dhe një demokraci të zhvilluar, por ai thotë që demokracia është e drejtë dhe të drejtat e njerëzit janë në nivelin e dur kur ai respekton pikërisht personat me aftësi të kufizuar. Dhe dini çdo më thën të respektosh, do të thotë që këtyre njerëzve që janë privuar nga disa të drejta për shkaqe fizike apo për shkaqe të lindura, ju shoqëria duhet të kapërcej disa pengesa që atyre u dalin dhe ato duhet përmirësohet. Po si janë vetëm këto? Në kohën e sotshme në shoqërinë tonë janë hapur probleme shumë të mëdha, siç është e drejta e njerëzve që kanë orientim seksual të veçantë dhe është bërë një debat shumë i madh. Unë e di që shoqëria jon i ka sensibilitetet për shkak të traditës, për shkak moralit që ka shoqëria jon, por në fundit ne jemi të detyruar që të respektojmë të drejtat e pakicave, qofshin to etnike, qofshin to racore, qofshin fetare, gjuhësore, zakonore, seksuale e tjerë e tjerë. Profesor, nuk ju duket që e drejta e pakicës po diskriminon tashmë shumicën? I kemi dhënë dhe i kemi diskriminuar aq pozitivisht pakicat, ose më saktë është një trend që diskriminohen aq pozitivisht sa shumica nuk dëgjohet më. Fundi a fundit demokraci vjen nga fuqia e popullit edhe shumicës. Pa lënë më njanë pakicën. Demokracia... Kemi të bëjmë dhe me faktet plus të cilat janë diskriminimi pozitiv ndaj femrave në shumë raste, për shumë vënde pune. Kemi të bëjmë me ato drejtimet homoseksuale cilat deri diku prishin, shkatrojnë ose deri diku influencojnë rinin.
deri diku nëse i lejojmë kaq. Pra, shikoni, mos i marrim. Nëse do flasim kështu, mua më duket që nuk e kemi drejt. S'pari një herë të respektosh. Jo, unë s'përbara shpeshim të faktit që ta parkica. Jam dakord, jam dakord me këtë shikim tuaj, sepse ky është këtë shikim, ama ka një shikim të sotshëm. Është presioni që bëhet për të respektuar pakicat dhe ky është një sfidë e madhe për shoqërinë tonë. Ne vim nga një shoqëri totalitare. Ne vim nga një shoqëri e kaluar që ka respektuar shoqërinë dhe jo individin. Mos e harroni këtë. Ky është një deformim ontologjik i shoqërisë tonë. Nuk e kemi arritur ne atë që pakicat tek ne të dalin mbi shumicën. O, është tepër larg të mbrim në atë. Në disa raste po pengon dhe zhvillimin praktikisht, që sapo përmendët, sepse unë dua ta kthej pak më tepër në realitetin shqiptar. Sepse demokracia është ajo ku respektohen të drejtat e gjithëve pa përjashtim. Dhe që të respektohen të drejtat e gjithëve pa përjashtim, kjo fillon që nga zgjedhja e sistemit ekonomik, shoqëror dhe politik që çdo komb demokratik, kur jeton, kur thot që jeton në demokraci, e bën sipas dëshirës vetë. Ne kemi zgjedhur të jetojmë në një sistem demokratik të bazuar në zgjedhje, të bazuar në le ta quajmë, s'kap se të kemi frikë nga ato termat e vjetra, diktaturë të shumicës, pra ne themi që shumica është ajo që qeveris vendin. Dhe mbi këtë bazë, bazohen edhe të gjitha ngritja e institucioneve, shoqëria ngre institucionet për ta respektuar këtë të drejtë, të cilat duhet respektohen pa përjashtim. Dhe duhet kemi parasysh dhe një gjë tjetër, që e drejta, nga te i kalimi së drejtës, ka një, është një fill shumë i holl që e dallon këtë, dhe kjo ka çuar edhe në shpërthimin e luftrave, sepse nuk duhet të harojmë që Hitleri erdhi në pushtet, apo edhe Mussolini në kohën e fashizmit, erdhi dhe pati një mbështetje të jashtëzakonshme nga populli, që do të thotë që edhe ato ishin sisteme demokratike, të asaj, të atij niveli të që ishte demokracia në atë kohë. Pra, kjo e drejtë që i dha populli këtyre diktatorve, i soli katastrofë në mbar botën, në Evropë sidomos, por edhe në botën në përgjithësi. Pra, ruajtja e ekuilibrit, edhe në respektimin e të drejtave dhe sidomos sigurimi i të drejtave ndaj individit, ndaj institucioneve, edhe ndaj pakicave, në fund fundit, demokracia mbron edhe një element të veçantë dhe një individ të veçantë. Dhe unë do t'i kthejmë edhe punës që bëj në mënyrë të përditshme në institucionin që përfaqësoj. Është pikërisht një institucion qeveritar, sepse zonja Irma ka një institucion të pavarur që nuk varet nga qeveria, por qeveria është e detyruar të siguroj të drejtat themelore të qytetarëve shqiptar, dhe sidomos për ata qytetarë të cilët nuk kanë mundësi që t'i sigurojnë të drejtat, sidomos të drejtën bazë, të drejtën elementare për të ushqyer. Dhe për këtë arsye, shteti çdo vit ofron ndihma të konsiderueshme, sasi të konsiderueshme nga buxheti i shtetit, për të ndihmuar ato familje të cilat janë në nevojë, për të ndihmuar personat me aftësi të kufizuar, për të ndihmuar fëmijët, për të ndihmuar gratë dhe të gjitha ata persona të cilët kanë nevojë të marrin mbështetjen e shtetit. Është kjo më e mira. E mira s'ka fund, themi ne. Dhe natyrisht që për këtë punojmë çdo ditë për ta përmirësuar dhe për ta çuar këtë sasi që në fund fundi del nga xhepat e taksapaguesve shqiptar, këtë sasi të konsiderueshme fondesh tek ata njerëz që vërtet kanë nevojë për të ndihmuar nga buxheti i shtetit. Pra dhe kjo është një mënyrë institucionale për të respektuar atë nen të kushtetutës tonë që thotë që të drejtat e njeriut janë të pakontestueshme, të patjetërsueshme dhe të detyrueshme për të zbatuar. Në fakt, doja t'ju drejtohesha ju konkretisht, meqense megjithatë, pavarësisht nga masat që merren dhe nga ndërgjegjësimi që përpiqet bëhet, kemi të bëjmë me diskriminim. Ku gjen mbështetje diskriminimi? Gjen mbështetje ose bën sikur gjen mbështetje për shembull në të drejtën zakonore, gjen mbështetje në këtë lloj tradite të një sistemi totalitar, gjen mbështetje në padituri, ku gjen mbështetje diskriminimi? Unë kam idenë që, domethënë, ne për shumë kohë thashmë përpara e kemi parë individin pjesë e shoqërisë. Dhe nuk e kemi parë të drejtat e këtij individi, po të drejtat e këtij grupi, e këtij kolektivi dhe individi me kemi parë brenda kësaj shoqërie. Mirë, po në këtë moment po vendoset si thua në prioritet individi. Nuk duhet të them me këtë që me këtë janë shmangur të drejtat e shoqërisë dhe të kolektiveve dhe të grupeve.
në fakt do ta lidhësha këtë me një ndryshim të konceptit të së drejtës. Më shkas edhe nga inserti që paraqitet pak më përpara, ishte një pyetje, domethënë në nga deklarata universale drejtave të njeriut deri më sot, pse ka një nivel të lartë varfërie dhe tjera tjera. Sepse po themi të drejtat ose kuptimi mbi të drejtat dhe mbi liritë e njeriut kanë ardhur duke ndryshuar nga ato që quhen liri negative, ku unë gëzoj dhe shteti nuk ndërhyn të drejtat të ky gëzimit të drejtave të mia, tek ideja e të drejtave pozitive, sa bën shteti, shoqëria, të gjitha institucionet në mënyrë që ta bëjnë të mundshme gëzimin e këtyre drejtave. Dhe gradualisht është kaluar këtu dhe kjo sa, pastaj bën dallimin se sa i respektojmë ne të drejtat, pra sa respektohet e drejta për një jetë dinjitoze, sepse një familje, një person që jeton në një ekstrem varfëri të tillë nuk mund të flasim më për drejtat e tjera. Flasim as për drejtën e fjalës, as për lirinë e informimit e tjera e tjera. Nëse do ta lidh pastaj me traditën, mund të them që duke e parë pjesë të kolektivit, pjesë të grupit, individin, ka qenë pak, do të them, flasim për një barazi përballë ligjit apo rregullit të përgjithshëm të këtij kolektivi, por nuk mund të flasim për shanse ndoshta të barabarta që janë dhënë këtij individi për të gëzuar drejtat e tij. Ndoshta më thonë. Megjithatë, do doja t'i referohesha shkurt dhe mbase për t'i hedhur për diskutim këtu. Dy tre të drejtave. Flasim për, ose nuk flasim ne vetëm, po bën pjesë të drejtat themelore. E drejta e jetës. Flasim për të drejtën e jetës dhe përballemi me bota, përballet me shumë luftra të natyrave dhe karaktereve të llojeve të ndryshme. Por nuk është se nuk përballet në pjesë të caktuara të saj dhe në sisteme demokratike të përparuara me dënimin me vdekje ende. Flasim për të drejtën e lirisë dhe barazisë ose të mos diskriminimit, po përballemi me dhunë. Çi ushqen? Një pyetje për të gjithë ju, pavarësisht nga ligjet, nga konventat, nga deklaratat, nga mekanizmat që i mbështesim, nga puna që bëhet në shkollë, çfarë nuk mjafton? Se mirë, ne kemi vetëm 20 vjet që punojmë për këtë, po bota që ka shekuj. Çe ushqen diskriminimi? Unë mendoj ka një thënie të unë kam përdorur edhe herë tjetër, po është më e bukur që kam gjetur nga Jean-Jacques Rousseau, i cili thotë: më jepni qytetarin që t'u jap shoqërinë e mirë. Më jepni qytetarin e drejtë që t'u formoj shoqërinë e mirë. U mendoj që ne kemi arritur në një moment të tanishëm, kur shoqëria ka prirë të individualizohet dhe unë s'kam hiç frikë prej kësaj dhe është një gjë shumë pozitive për shoqërinë tonë që për herë të parë po del individi si i tillë, sovran, i pavarur në raport caktuar me ligjin, me shtetin, kuptohet, por brenda vetes me identitet si qenie universale që kërkon të drejtat e tij të respektohen. Unë mendoj që koha e sotshme dhe imperativ për shoqërinë tonë është që familja, e cila ka nevojë të demokratizohet dhe nuk është aq e mirë, nuk është aq e mirë në raport me drejtat e njerëzit, madje her pas here është një kështjell e padrejtësisë sociale ndaj fëmijëve, ndaj gruas, her pas here me tregues të lartë të dhunës, me tregues të lartë të deformimeve që i ka familja jonë, sepse ka kaluar nga një familje 20 vjet përpara ishte patriarkale, pastaj u bë tradicionale dhe tani po bëhet moderne. E këto kalime kështu apokaliptike të familjes nuk mund mos bëhet kaq shpejt dhe nuk mund mos lëm pasoja. Pra të gjitha këto kërkojnë që ne duhet të punojmë në shkollë, në familje, në institucionet fetare, media, absolutisht pushteti absolut i saj, për të skalitur tek njeriu disa tipare që janë universale të njeriu. Sjelljen e mirë, respektimin e drejtave të tjetrit, respektimin e vetes, politesën, qytetarinë e spikatur, sjelljen galante në ambiente publike, në shkollë, kudo, sepse nëse këto tipare do të bëhen pjesë organike e njeriu dhe këto bëhen me punë edukative, nuk ka ndonjë rrugë tjetër. Unë nuk dinoj rrugë tjetër se si mund të bëhen dhe bota nuk njënoj rrugë tjetër, të gjithë kështu i kanë bërë në mënyrë të tillë që njeriu të bëhet qytetar dhe është e sigurt. Nëse njerëzit në shkollë, në familje, në media, kudo, ky ndikim do formojë këto tipare qytetare, ne jemi të sigurt se do bëjmë familjen e mirë, shoqërinë e mirë dhe shoqërinë e drejtë. Kjo është e para. E dyta, ju pyetët pak për atë problemin e raportit të jetës me vdekjen. Do me thënë, është një shqetësim shumë i madh. Unë kam drejtuar disa herë këtë problem në media dhe në shkrime. Unë e di që sot në Shqipëri, niveli i krimit i shqetësimeve që kemi në jetën sociale nuk është i ulët. Është goxha i madh. Kemi shqetësime, dhunë, vrasje, krime, marje të jetës për qëllime banale, kujdur, akoma vazhdojmë, po themun, të vrasësh bashkëshorten kur për mungesa
të caktuarat besnikrisë, që s'ket drejtë sepse s'është prona jote, dhe ne du ta heqim konceptin që fëmija është prona e babait dhe e nënës, apo që bashkëshortja e lidhur me kontratë që nga prona e burrit dhe ai mund të përdor mbi të dhunën apo mund të bëj çfarë doj. Në këtë kontekst, shqiptarët akoma ne, po të pyesësh, jam i sigurt që don shkaku i rritjes së krimit dhe këtyre se ne kemi hequr dënimin me vdekje. Heqja e dënimit me vdekje ka qenë një hap i madh emancipues. Vdekja ime ishte kishte parasysh të gjithë botën, no? Nuk i referoj vetëm Shqipërisë. Po besoj, da, se në Shqipëri nuk ekziston dënimi. Po më intereson sepse e di që kemi këtë problem social që lidhet me vdekjen. Bota ka treguar këtë gjë. Heqja e dënimit me vdekje nuk ka ndikuar aq shumë sa e mendojmë ne në zgjerimin e krimit ose në shkeljen e të drejtave të qytetarit. Përkundrazi, koha ka treguar në vende europiane natyrisht që kanë staturë dhe që kanë qytetari, që funksionon shteti, që funksionon ligji, që funksionojnë organet e tjera, po të vini re tani më qytetarët janë familiarizuar europian dhe nuk e mendojnë më që ta kërkojnë këtë drejtë të marrjes së jetës. Jetën nuk mund ta marrë as ligji, as kush, as shteti, as për arsye shtetërore, s'mund ta marrë me përjashtim të atij që ta ka dhënë. Ka forma të tjera alternative të dënimit që janë humane dhe janë qytetare që respektojnë, sepse besoj që edhe kur vdes njeriu përsëri duhet vdes me dinjitet dhe duke i respektuar përsëri të drejtat e tij që ai mund të ketë shkelur ndaj tjerëve. Dalim pak jashtë kufive shqiptare, sepse dhe pyetja ime i referohet të gjithë botës. Edhe në botë kemi varfëri, dhe në botë kemi luftra, dhe në botë dhe bota ka kaq kohë që është e ambientuar me të drejtat dhe lirinë e njeriu. Çe ushqen diskriminimin? Unë do të mendoja në rast parë një herë që këto të drejta nuk është se të drejtat janë ato të cilat dalin dhe nuk mbrohen. Një janë plagë. Pra, e drejta e për shembull e jetës është plagë dhe ndihet më shumë tek një shoqëri për shembull e një shteti totalitar. Si deri më parë ka pasur tek ne apo siç mund të shohim shtete si Rusia, të cilat akoma e ruajnë dhe pse janë pjesë kanë aderuar në Konventën Ndërkombëtare e Drejtave të Njerëzit, po protokolli 11 nuk e kanë miratuar, sepse në raste të veçanta ata e ruajnë duke pasur për shembull parasysh faktin që në raste të rastisë në Jadveut apo në raste të krimit kundër shtetit apo kundër presidentit Federatës Ruse, i dënuar me vdekje. Mund të themi një diçka tjetër, lëvizja më fundit është traktati i Lisbonës. Të gjithë e kemi parasysh traktatin e Lisbonës, të gjithë e kemi parasysh Bashkimin Evropian, sa i rëndësishëm është sidomos për ne Shqipërinë tashmë. Interesant është fakti, nga një studim i një dhe veti kemi lexuar për një studiues zviceran, vinte re që është rifutur nocioni i maybe ose mbase do të hyjë dënimi me vdekje në disa raste, kur në rastet e luftës apo në rastet e kërcënimit me luftë mund të vendoset dënimi me vdekje, dhe në rastet e kryengritjeve apo të trazirave. Fatmirësisht, traktati i Lisbonës akoma nuk është miratuar, akoma nuk është, dhe mund të them është artikulli 43 i këtij traktati, i cili i parashikon këto dy raste. Pra vërejmë diçka, vërtet njeriu, edhe gjithë shoqëria pas luftës së dytë botërore sidomos, i dha edhe një herë vlerësimin që Zoti është ai, çfarë do lloj emri mbaft ky Zot që ka dhënë jetën dhe është i vetmi i cili do ta marrë. Por në raste të cilat janë, siç mendohet në një herë, të themi deadline finish në cilin mbase edhe vetë shoqëria nuk arrin dot të kontrolloj atë demokratizim të vetin apo atë liri, mbase ka nevojë ja me këtë tratat të Lisbonës që të rifusin një nocion, në rast ekstrem, gjithsesi. Unë do të thosha që personalisht mendoj që dënimi me vdekje është një masë e cila është bërë mirë që është hequr në vendin tonë. Por është e vërtet ajo që shumë njerëz thonë është bërë gabim që është hequr dënimi me vdekje. Unë do të thosha që është mirë që të shikojmë kushtet të cilat bëjnë te ikalimin e të drejtave të individit. Pra ekstremizimin. Dikush ka qenë jashtëzakonisht i shtypur dikur dhe nuk mund të presësh që ky njeri të jetë menjëherë normal. Ai natyrisht që do të ketë eksese, deformime, edhe shkelje të drejtave të tjetrit. Dhe prandaj ishte domosdoshme rëndësia e funksionimit të institucioneve. Është edukimi i domosdoshëm, është parandalimi dhe funksionimi i ligjit dhe institucioneve të caktuara nga ligji në mënyrë që secili të jetoj jetën ashtu siç i ka ardhur për të jetuar, pa prekur rastet e njërit apo tjetrit. Dhe edhe kjo është edhe për të gjithë botën, sepse bota nuk është një kull ku çdo gjë është në vendin e vet dhe çdo gjë funksionon si një mekanizëm i vajisur më së miri. Bota, ne të gjithë e dim, ka padrejtësi dhe për këtë arsye ka luftra, për këtë arsye ka një varfëri të jashtëzakonshme,
ka me mira fëmijë e pam edhe në insertin që shfaqet aty që akoma vdesin nga uria që janë gjëra të paimagjinueshme në kohën kur jetojmë, megjithatë këto ndodhin. Dhe kjo është arsyeja që edhe bota është kaqë turbulluar. Më duhet të hedh një pyetje që na vjen gjithashtu nga teleshikuesit, pyetet për masat që janë marrë në mbështetje të fëmijëve të ngujuar si pasojë gjakmarrjes në Shqipëri. Një pyetje për... Në fakt është një çështje që e trajtojnë edhe shumë ekspert. Ne ishim në, si përfaqësues e Ministrisë Punës, unë isha në Korik në New York, para Komitetit të Ekspertëve, për të prezantuar qëndrimin e vendit të Shqipërisë për konventën e të kundër gjitha formave të diskriminimit ndaj grave. Dhe një nga çështjet që ngrejnë her pas here ekspertët është trajtimi ekzistenca e kanonit. Në biseda që ne bëjmë me ato zona ku janë të konstatuar raste të tilla, rezulton që praktikisht nuk është zbatimi i kanonit. Do me thënë, janë raste akmarjesh personale, janë raste grindjesh zënkash banale të cilat përfundojnë me vdekje, dhe i vën një kornizë që unë e vrava këtë sepse respektojnë kanonin, ndërko që kanoni, t'i japim kanonit atë që i takon, është një ndër aktet e para ligjore, institucionale, që një kryezot shqiptar ka reguluar në një kohë që në gjithë Europën nuk ekzistonin ligjet të tila. Pra, për atë kohë, i ka qenë një ligjë që ka funksionuar më së miri. Tashmë, ne nuk mund të justifikojmë veprimet tona, apo edhe mos veprimet, sepse në fund-fundit duhet të funksionoj shteti, duhet marri masat edhe ato më të rëndat shteti, në mënyrë që ky fenomen, unë mendoj që është e papranueshme, por nuk besoj që është përdoret në sistemin tonë gjyqësor. Sepse forca e ligjit dënon atë që bën fajin. Pra, dhe kjo është mënyra se si funksionon. Dhe hap pas hapi edhe ata që na shtrojnë në tavolin her pas here janë bindur që nuk është më fjala që zbatohet kanuni në Shqipëri, apo e drejta zakonore, si që quajnë ata, por është e domosdoshme forcimi i rendit dhe zbatimi i ligjit. Pyetja prekte më tepër një prej grupeve që vuajnë në këtë fenomen, për këta fëmijë ka masa të veçanta, fëmijë trajtohen me institucione të veçanta, mendim ekonomike patjetër. Dhe u çojnë edhe mësues për ata fëmijë të cilët nuk mund të dalin, po qohen edhe mësus për të studuar, në mënyrë që ata të mos mbeten brapa zhvillimit nga bashkëmoshatarë. Njërë falenderoj të leshikuesit për interesimin e tyre dhe për mesajët që nga dërgojnë, është një tjetër pyetje që shkon në adres të zonjës Baraku, kërkojnë të din adresën e zyrës tuaj, e zyrës komisioneres për diskriminim, jam e detyruar që sidomos pyetje që kërkojnë informacion të shpejt dhe të drejt për drejt, ti kaloj tek ju. Atëherë, besoj që deri në fund të dhjetorit, pranë kryesisë së kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe pas dhjetorit tek rruga Sami Frashëri numër 10. Atëherë rruga Sami Frashëri e Fondit Shqiptar të Zhvillimit, fati i dytë. Godina e Fondit Shqiptar të Zhvillimit deri në fund të dhjetorit, sipas zonjës Baraku, do të keni mundësinë të drejtoheni aty nëse do ta keni nevojën për ta bërë këtë. Në shtretime e cënë bota, u morëm me një vështrim historik të drejtave të njeriut, i pam në prerje sinkronike, në prerje diakronike, cila është perspektiva dhe në fund-fundit cila është kredoja. Ndjekim materialin vi. Të drejtat e njeriut nuk ranë nga qielli. Historia e tyre përfitimit, por dhe konsolidimit, ishte dhe është produkt luftet gjatë dhe përshtatje të hap pasapshme shoqërore, politike dhe jo së fundi kulturore. Kultura është sot organizmi shoqëror më i perceptueshëm për njeriu. Njerëzit jetojnë vazhdimisht sa me dhe në kulturën e tyre, aq edhe në kontakt të vazhdueshëm me kulturat e tjera. Të drejtat dhe liritë e tyre përkthehen kështu në njësi kulture që respektohen apo që në përkëmben, që afirmohen apo që të kurren.
Nëse kultura e tij gjen terren dhe respektohet, njeriu gëzon situatën e identifikimit me të. Nëse kultura e një bashkësie atakohet, pjesëtarët e saj e përjetojnë atë si simptom. Po deklarata e përgjithshme të drejtave të njeriut, Konventa Europiane e mbështetur në të, mësimet shumë shekullore të historisë dhe përvoja e mira brezave, na detyrojnë të mos pajtohemi me sindromën e simptomës. Si qytetar të botës, jo. Si qytetar të Shqipërisë, jo e jo. Pikërisht sot, kur kanë zënë të na njohin e pranojnë të tjerët, ne nuk mund të mos njohim dhe pranojmë njëri tjetrin, në politikë dhe në familje, në kushtetutë dhe në media, në rrugë dhe në biznes. Koha e globalizmit, kur vetja është gjithnjë e më e pamjaftueshme dhe tjetri gjithnjë e më i domosdoshëm, ka nevojë sa për skema dialogu, aq edhe për bashkëpunim funksional, sa për dinjitet, aq edhe për tolerancë, sa për traditë, aq edhe për standarde. Po a ndikohet standardi globali të drejtave të njeriut nga standardet kombëtare? Sa është ndërruar të drejtat e njeriut në normë për secilën prej kulturave të sotme dhe në çdretim indikon kjo marrëdhënit midis tyre? A e din njerëzit se ç'të drejta kanë dhe a do të kenë njerëzit edhe nesër po të njëjta të drejta? A është e ardhmja e të drejtave të njeriut e kushtozuar nga zhvillimi? Pyetjet e shtruara mund të jenë nga më të ndryshmet. Një pjesë e tyre gjen përgjigje të ndryshme në kohë dhe vende të ndryshme. Po në kohën që jetojmë, një gjë është e qartë. Respektimi i lirive të individit sot në nivelin e tyre të sotëm dhe nesër në nivelin e tyre të nesër përbën një prej shtyllave mbajtëse të shtetit ligjor demokratik. Shkeljet aktuale të drejtave të njeriut në botë nuk e shvlefcojnë, por e theksojnë nevojën e debatit publik për to dhe kërkesën për politika të orientuara të mbrojtjes së tyre. Të privohesh nga liria, thoshte Jean-Jacques Rousseau, do të thotë të privohesh nga dinjiteti, nga të drejtat dhe nga detyrimet. Një shoqëri që nuk respekton të drejtat e njeriut, nuk stimulon mendimin e pavarur, nuk mbështet angazhimin e anëtarëve të vet, pra me fjalë të tjera, i pret rrugën zhvillimit. Ne nuk mund të kundërvijemi zhvillimit. Jetët e sakrifikuara në emër të tij, s'na lën ta bëjmë këtë. Do doja të hidhja në këtë moment, në këtë round, këtu pyetjen e anketës sonë. E blokon vetveten një shoqëri që nuk njeh dhe nuk respekton të drejtat e njeriut, pra i pret rrugën zhvillimit? Dhe nëse po, pse? Po, unë besoj që ky inserti i fundit ishte shumë optimist dhe është sinkron me atë që ndjej unë. Do doja të hidhja në këtë moment, në këtë round, këtu pyetjen e anketës sonë. E blokon vetveten një shoqëri që nuk njeh dhe nuk respekton të drejtat e njeriut, pra i pret rrugën zhvillimit? Dhe nëse po, pse? Po, unë besoj që ky inserti i fundit ishte shumë optimist dhe është sinkron me atë që ndjej unë dhe që më pëlqen, domethënë edhe ishte eksakt sikur ta kisha bërë vetë. Atë shumë bukur. Sjell një ide shumë pozitive. Unë besoj që integrimi, hapja, zgjerimi i kufive, thyerja e barierave nacionale dhe përfitime, ne duhet jemi pragmatist, përfitimet janë super, nga pikpamja ekonomike, nga shumë pikpamja, por natyrisht ne kemi disa frikra të vogla që janë të natyrshme për ne, frikrat që kanë të bëjnë me gjuhën, me kulturën, me zakonet, me traditat, sepse do futemi në një botë të globalizuar, ku do jetë e vështirë që të ruajmë identitetet tonë, por ama ka një gjë, diçka do ta fitojmë dhe është shumë e madhe. Dhe është ajo që ka filluar të duket dhe që do duket dhe uroj që të duket me tërpër masat e veta pas 15 dhjetorit, kur ne vërtet do fillojmë të dëshmojmë kuintesencën qytetare, staturën tonë, vlerat tona, sa do dim të respektojmë të tjerët, qytetërimet e tyre, konceptet e tyre, traditat e tyre, vlerat, sepse kjo do të na ndihmojë që ne të familiarizohemi me atë kulturë që do të na iris, pikërisht do të respektojmë. Sepse të drejtat tona përsëri pas disa ditësh që do hapen kufit, nuk janë pa kufizuara dhe besoj që kjo është pjesa më e madhe e diskutimeve që po bëjnë. Të drejta tona janë të drejta qytetare, janë të drejta universale, po janë të drejta brenda një kuadri ligjor, brenda respektimit të drejtave që kanë të tjerë që do na pranojnë. Unë nuk e di, besoj duhet ta kenë lexuar dhe shumë dëgjues nga tanë, një libër të mrekullueshëm të Jacques Attalis, si do t'ja u këshilloja ta lexoni kush ka qejf, natyrisht dhe kush ka nge, një histori e shkurtër e së ardhmes, ku vërtet ai jep në mënyrë të shkëlqyer, domethënë atë se çfarë do të ndodhi në 20-30 vjet të ardhshëm, ku ndryshimet do jenë vërtet jashtëzakonisht të rëndësishme, shumë të mëdha. Dhe unë besoj që ky lufta e përbashkët e jona është që të spikatim dhe të punojmë për disa tipare universale. Nuk ka pse të na vi keq, duke u larguar nga disa gjëra që
janë të lidhura me traditën, janë të lidhura me zakonet tona, ne diçka do ta lëm në emër të progresit, në emër të shpejtësisë të xhirove që duhet kapim për të qenë vërtet qytetar europian, dhe kjo do të bëj mirë fare mirë të rinjve. Këtë mund ta ndjej unë, se jam çik më duket më i moshuar nga ju, por besoj që fëmijët e mi dhe fëmijët që janë më të rinj se fëmijët e mi do ta kenë shumë të qartë perspektivën europiane dhe jam i bindur që do janë qytetarë që do të dinë të respektojnë veten, të tjerët, shoqërinë dhe do integrohen në mënyrë harmonioze. Unë kam dëshirë të vazhdoj me krimin e hapsirës europiane, por gjithashtu kam dëshirë edhe t'i kthehem pak mbrapa në histori për të kujtuar se si është krijuar kjo hapsirë europiane. Si lindi Bashkimi Europian? Ka lindur si një traktat ekonomik ndërmjet Francës dhe Gjermanisë. U lodhën francezët dhe gjermanët duke bërë luftra pas luftrash me njëri tjetrin dhe e kuptuan që duke luftuar nuk do të zgjidhin asnjë gjë përveç se do sakatonin njëri tjetrin si popull. Atëherë vendosën atë traktatin e famshëm të Qymyrgurit për fillimin e bashkëpunimit që u zgjerua dhe kemi ardhur sot në hapsirën europiane, e cila nuk është më tashmë vetëm një marrëveshje ekonomike, por që përfshin pothuajse të gjithë popujt e Europës. Unë nuk e kam atë frikën që përmendi Gzimi lidhur me respektimin e rregullave nga shqiptarët pas hapjes së kufive. Dhe e di pse se kam, sepse një treta e shqiptarëve tashmë janë jashtë kufive tanë. Dhe ndodh një fenomen as pak i kënaqshëm për ne që jemi brenda Shqipërisë, sepse po ata shqiptarë, të cilët respektojnë rregullat, që kanë bërë biznese, që kanë ndërtuar një jetë në shumë prej vendeve të Bashkimit Evropian, kur vinë në Shqipëri i shkelin të gjitha rregullat. Pra, shqiptarët jashtë Shqipërisë janë shumë të mirë dhe brenda Shqipërisë ne s'ka nevojë që ta them tani sepse e dim shumë mirë se si janë dhe kjo pasqyrohet në të gjithë jetën tonë. Deri edhe në parlament dhe fakti që ne nuk morëm statusin e vendit kandidat ishte pikërisht faktori politik, pikërisht se politika nuk gjeti një zgjidhje në mënyrë që të çoj përpara ato arritje që janë realizuar në vend. Dhe ky është një argument për të thënë që një popull që nuk respekton, që nuk di të respektojë të drejtat, pengon veten e vet. Po nga regjia më vjen edhe një tërhej, do më thënë jo vetëm nga regjia, por në përmjet regjis vjen një vrejtje në ana e teleshikuesve, të rishet një vëmëndje sa i takon të drejtës së pronës, të cilën ne me gjithse e kishim të listuar në të drejtat që afishuam grafikisht në ekran, nuk ju referuam në diskutimin tonë. Në respekt të mesajët që na është dërguar, mbase mund të japim dy konsiderata lidhur me faktin se sa vëmendje i kushtojmë sot dhe sa presim ti kushtojmë dhe në të ardhmen këtij problemi, sepse është një problem që dikton në një mas të konsiderueshme marrëdhëniet institucionale ose jo në shoqërinë tonë, dhe natyrisht do të jetë dhe problemi i së ardhmes. Nuk e di cili prej jush themi që problemi të pronës si çdo një rëndësi dhe vazhdon të jepet jo përveç faktit për reformave të ndryshme të cilat janë bërë që nga ligji 7501 e gjithë ligjet e tjera me gjithë institucionet që nga luizmi, që nga komitetet e ndryshme për rikthimin e pronave dhe pasurive. Por më e rëndësishme është për faktin që kemi të bëjmë me drejtën themeltare për ruajtjen e pronës. Problemi që kemi pasur me rikthimin e pronave të pronarëve, të cilin këto e hasin të gjithë dhe fakti i dhënjes dhe gjykimit të vërtetë në një proces të duhur dhe ekzekutimit të vendimeve të ndryshme, sepse zakonisht ky është problemi që hasin juristët më tepër. Kanë një të drejtë të cilin tani e gjykata është vendimi formës prerë dhe nuk ekzekutohet. Dhe fakti është që momentalisht kanë marrë pothuajse të gjitha masat, qoftë edhe nga komitetet e ndryshme të cilat janë dhe organizmat shtetëror, qoftë edhe nëpërmjet gjykatës ndërkombëtare të Strasburgut, e cila i ka dhënë të drejtë dhe ka detyruar shtetin shqiptar në shumë raste për të rikthyer apo për të ekzekutuar këto vendime të cilat janë pro qytetarëve shqiptar. Duhet kemi parasysh vetëm një diçka, prona e qytetarëve shqiptar do të jetë gjithmonë brenda territoreve të Shqipërisë, sidomos po prona e paluajtme, sepse unë doja ta lidhem më shumë dhe me atë lëvizjen e lirë, jo vetëm lëvizjen e lirë e cila është jashtë territorit të Shqipërisë. Ne kemi fenomenin tjetër, kemi në kushtetutë tek neni 38 parashikohet lëvizja e lirë së cilit qytetar shqiptar brenda territorit
të Republikës së Shqipërisë. Dhe kemi fenomenin që nga 92-shi e këtej, shumë prej qytetarëve tanë kanë lënë tokat që i takojnë natyrës dhe kanë ardhur deri në pushtim, mund të themi, të disa tokave të tjera, pa leje, me leje, në mënyra të tjera pasaj të përfitimit të këtij titulli. Por gjithsesi, duhet, nëse më lejohet si juriste, thjesht të bëja një thirrje, që edhe nëse bëni lëvizje të tilla të lira, të paktën regjistrohuni, paraqituni para institucioneve të shtetit, që t'ju akordohet ndihma ekonomike, shoqërore, sociale, në secilin prej rasteve, nesër pas nesër. Hajtë të mendojmë për një profilaksi, se cili është i lirë të lëvizi, por brenda kufive dhe procedurave ligjore. Faleminderit. Zonja Mbase, është një fjali, është një mendim shumë i bukur për t'i dhënë, për t'a mbyllur në një farë mënyre diskutimin tonë, sepse shkon në konfirmim të tezës së bashkëpunimit dhe dialogut të kulturave dhe jo të luftës dhe përplasjes së qytetrimeve dhe kulturave. Tani është momenti që ne të marim rezultatet e anketës sonë, nuk e di se cila prej vajzave të sekretarisë do të na bëjë të ditur rezultatin, Orsela, apo? Deri tani kemi marrë mesazhe të shumta nga televizionistët, por duhet të konkordojmë me Ivën për të nxjerrë një rezultat final të sondazhit në lidhje me temën. Mirë, atëre, nëse ndërkohë na vjen rezultati ose jeni në gjendje ta vlerësoni këtë, do ta japim në minutat në vijim ose pastaj do ta bëjmë të ditur në emisionin e radhës. Ne të nderuar televizionistë kemi përfunduar kështu duelin ton të radhës apo diskutimin ton të radhës këtu në studio për çështjen e të drejtave të njerëzit. Megjithatë, unë nuk të doja të ndaheshim bashkë pa hedhur dhe një herë një sy në të gjitha liritë dhe të drejtat e individit. Prandaj dhe nuk do doja që të ndaheshim në formën klasike nga njëri tjetri me një natën e mirë të thatë, por do ndahemi sot me një material. Pra, në formë që do t'ju ofrohet, në formën e fushatave sensibilizuese, standarte, i cili do t'ju njohë dhe njëherë me ato të drejta të cilat janë të sankcionuara në të gjitha dokumentat ndërkombëtar, ato të drejta që na takojnë të gjithve t'i gëzojmë sepse jemi njerëz, dhe ato të drejta të cilat nuk janë të kushtëzuara nga asgjë tjetër. Për para se të ndiqni këtë material, unë përfitoj nga rasti të falenderoj të ftuarit e mi për prezencën në studio dhe për mendimet që dhanë. Publikun këtu në studio, ndërkohë kam me sa duket dhe rezultatin. U konsultua me Orselën dhe dole me njëherë në përfundimin e rezultatit përsa i përket dhe pyetjes së sondazhit dhe rezultati është 89% me 11, ku 89% e mesazh dërguesve mendojnë se një shoqëri që nuk respekton të drejtat e njeriut bllokon vetveten dhe 11% një shoqëri që nuk respekton të drejtat e njeriut pra mendojnë që nuk bllokon vetveten. Faleminderit, ky ishte dhe rezultati i sondazhit apo i anketës sonë të sotme, ishte për pak sekonda prezent në formë grafike dhe në ekran, base regjia mund të bëjë prezent në ekran dhe njëherë në formë grafike. Falenderoj në këtë moment përveç të ftuarve të mi këtu edhe publikun prezentu në studio për pyetjet që bërë dhe për vëmendjen me të cilën na ndoqi. Falenderoj të televizionistët për vëmendjen me të cilën na ndoqën dhe për mesazhet që na dërguan në adresë të emisionit ton, sekretarin për kontributin e saj, dhe përfitoj nga rasti t'ju kujtoj edhe njëherë, ndiqni materialin në vijim, njihni të drejtat tuaja, luftoni dhe kërkojni ato, dhe mos harroni, e marta është e marta e duelit televizionin publik. Natën e mirë.